Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë janë kryer 324 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 78 raste pozitive, ndërkohë që një tjetër pacient ka ndëruar jetë. Një pacient 66 vjeçar nga Tirana ka ndëruar jetë në spitalin infektiv në QSUT, i konfirmuar me COVID-19, i shtruar prej javësh në gjendje të rëndë. Gjendja e tij është përkeqësuar si pasojë e vështirësisë në frymarrje dhe pavarësisht frymarrjes së drejtuar terapisë intensive dhe kujdesit të stafit mjekësor, 66 vjeçari i cili vuante nga diabeti dhe hipertensioni nuk ka mundur të mbijetojë. Një pjesë e mirë e rasteve vizitore lidhen me kontaktet e rasteve të mëparshme pozitive, ndërkohë që vazhdon hetimi për raste të reja. Në përdisimin e të dhënave të bëra publike sot nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, rezulton se në qytetin e Durrësit janë shënuar 2 raste të reja. Sipas të dhënave, numri më të lartë të prekurve ditor e ka Shkodra me 14 raste. Në Kruj janë identifikuar 13 raste, Tirana 12 raste, 9 raste të identifikuara në Puk, 6 në Delvin, 4 raste në Gjirokastër, Vlorë, Kukës, nga 2 raste në Kamës, Durrës, Fier dhe 1 rast në Kurpin, Korç, Kavaj, Lush, Mirdit dhe Pogradec. Në vendin tonë janë aktualisht 894 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës. Në qarkun e Durrësit rezultojnë pozitiv me COVID-19 176 persona, ndërkohë që numërohen 90 të humbura. Në 24 orëve të fundit në qytetin bregdetar, 2 raste e konfirmuara pozitive, mësohet se janë kontaktet e rasteve të mëparshme pozitive, ndërkohë që ditën e sotme ka rifilluar nga puna shërbimi urban në qytet. Pas 3 muajsh ndërprerje për shkak të masave anti-Covid, ky shërbim i është rikthyer sot qytetarve. Linjat e autobusëve kanë dalë sot në qarkullim që në orët e para të mëngjesit konform të gjitha protokolleve anti-Covid.